Përshëndetje të gjithëve, jam Burimi, një gazetar kinez që flet shqip. Sot dua të bisedoj me ju për qytetërimet njerëzore dhe lumenjtë. Mendimtari dhe sociologu i njohur francez Montesquieu, gjatë leximit të historisë së përgjithshme të Kinës, zbroi informacionin financiar të provincës Jehona të Kinës. Jehonani, si provinca më e pasur në Kinë, mbërzohen krip përgjatë Bregdetit. Provinca Jehona mund t'i dorëzojnë perendorit 32 milion rand argjend. Montesquieu u hapi dhe tha, vërtet, të atërat të kësaj province janë më të mëdha se ato të perëndorisë së Francës? Jehonani, që gjendet në derdhën e Lumenjtë, ka qenë një rajon i pasur që nga kohrat e rashta. Montesquieu ka vlerësuar lart derdhën e Lumenjtë. Ai është të shprehur se në historinë njerëzore ka 3 zona të pasura, të zhvilluara dhe të qytetëruara. Ndërta e njerit ishte e pakat në kohën lashtë, ndërta e rinjit në kohën moderne, ndërsa ndërta e Lumenjtë është i vetmi rajon i pakat nga rastësia deri sot. Rajoni i Jehonës kishte një popullosi prej mbi 10 milion banorësh në shekullin e 17. Teknika përgjithësore në derdhën e Lumenjtë ishte përmirësuar tukshëm, sidomos me përdorimin e pesticideve, dhe ishte rritur prodhimi i produkteve përgjithësore si pambuku dhe oriti, gjë që kishte vendosur batat për industrinë e tekstileve të pambukut. Tekstilet e pambukut të Jehonanit ishin të pëlqyera jo vetëm në Kinën, por shiteshin mirë edhe në Japoni dhe Adhinë Juglindore. Sungjang, ku gjendet sot Shanghai, ka qenë qendra e industrisë së tekstileve të pambukut. Sipas Montesquieu, rajonet e tërtave kanë kushte të vështira për zhvillimin përgjithësor, por këto kushtet u japin njerëzve që jetonin aty një shpirt punëtor. Banorët në derdhën e Lumenjtë bonifikuan mbrojtjet e lumenjve të detit, ndërsa holandezët që jetonin në derdhën e rinjit përdorën lumenjë me erë për të kuluar rikatinat në nivelin e detit, për të krijuar tokën përgjithësore dhe kurota. Përdorimi i murinjeve me erë nxirri zhvillimin përgjithësor të vendit. Holanda nxinte një vend të kyç në shekuj e 17 dhe 16 në tregtim botërore. Drurin nga vendet nordike, farat e ririt nga Gjermania, kanera dhe speci nga India dhe Azia Juglindore, të gjitha u konvenguan në rrugën të ndryshme ujore, në bordet të ndryshme në rinjë e poshtëm, dhe hyn në murinjë e erës të Hollandës për përpunim. Ndikimi i lumenjve në qytetërinë njerëzor nuk ndaret me kaq. Na ndiqni për të ditur më shumë.